Një i mitur vetëm 7 vjeç ishte e preja e radhës e aksidenteve në kryeqytet. Pas ditën e kësaj të shtunë ai po qëndronte në lokalin e babait të tij, që gjendet buzë rrugës Shkëndija në Burzull, ku nga përplasja e dy automjeteve humbi jetën. Siç duket edhe nga pamjet, lokali ka psuar dëme të konsiderueshme, çka tregon se përplasja ka qenë shumë e fortë. Policia bën të ditur në njoftimin e saj se fëmia ndodhej në rrugë kur ndodhi përplasja fatale, ndërsa një banor i zonës tregon për Report TV se i mituri ndodhej brenda në lokali në pronësi të babait të tij. Atë në mëna në lokal në karrike. Me në lokal me tjatin? Êshtë lokali i tyre? Me babën e vetë. Sa vjeç ka qenë fëmija? A fëmijë në fjatë divjet, po një dhe vjeç e më dëgutonë. Ka vdek, men ka vdek, s'ka të në këtali. Nga po vidhe makina që aksidentoj? Ka po vidhe këne. Edhe përfundoj të lokali, e? Po, të lokali. Ndërsa policia ka ngritur një grup hetimor për sqarimin e rrethanave. Në raportin e Institutit të Statistikave mbi shkaqet e vdekshmërisë së shqiptarve, thuhet se 2% e tyre vijnë pikërisht nga aksidentet. Ndërsa në raportin e posaçëm për aksidentet rrugore të publikuar në muajin prill, Instat vëren se u numëruan 69 aksidente rrugore nga 92 të ndodhura në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Megjithatë, numri i aksidenteve vijon të jetë i lartë, shpesh me pasoja fatale.